Kapitulli 10 Rizgjimi në ditët e Josias Të rizbulosh fjallën e përëndis Sepse fjallë e përëndis është e gjallë dhe vepruese Më e mprekht se gjdo shpat me dy tehe Dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës Të njëve dhe të palcave Dhe është në gjëndje të gjykoj mendimet dhe dëshirat e zemrës Hebrejve, kapitulli 4, vargu 12. Pasazhet nga shkrimi. Dy kronikave kapitullit 34, vargjet 1 deri në 3. Vargu 8. Vargu 14 deri në 16. Vargjet 18 dhe 19. Vargu 21. Vargu 26 dhe 27. Vargut 30 dhe 31. Vargu 33. Josia ishte 8 vjeç kur filloi të mbretëroj dhe e 31 vjet në Jeruzalem. A i bëri atë që ishte e drejt në sytë e Zotit, dhe ndoqi rrugët e Davidit, atit të ti, pa u shmangur as në të djath, as në të majt. Në vitin e 8 të mbretërimit të ti, kur ende ishte djelosh, filloj të kërkoj përëndin e Davidit, atit të ti, dhe në vitin e 12, filloj të pastroj judën dhe Jeruzalemin nga vëndet e larta, nga asherimet, nga shëmbëlltyrat e gdhendura dhe nga shëmbëlltyrat pre metalit të shkryrë. Në vitin e 18 të mbretërimit të ti, pas i pastroj vëndin dhe tempullin, dërgoj i shafanin, birin e acaljahut, mase qeveritarin e qytetit dhe joahun, birin e johazit, arkivistin, për të restaurua shtëpine zotit për ndisë të Prifti Hilkia, gjeti libri në ligjit e Zotit, që ishte dhe në përmjet mëjsiut. A të Ilkiahu e mori fjallën dhe i tha sekretarit Shafan. Kam gjetur në shtëpin e Zotit, libri në ligjit. Pastaj, Ilkiahu i ja dha libri në Shafanit. Shafan i aqoj libri në bretit dhe i tha gjithashtu. Shërbetorët e tu, po bëjnë atë që u është urdhëruar të bëjnë. Shafani, sekretari, i tha gjithashtu mbretit, prifti Hilkia më dha një liber, pastaj Shafani e ledzoj në pranit të mbretit. Por ndodhi që, kur mbretit dëgjoj fjalet e ligjit, a i grisi e robat e trupit duke thënë. Shkoni të këshilojni me Zotin për mua dhe për ata që kanë betur në Izrael dhe në Jud, lidhur me fjalet e librit ju gjetë. I math pra është zemërimi i Zotit që rambine, sepse etër i tanë nuk kanë ndjekur fjalën e Zotit duke vepruar plotësisht sipas asaj që është shkruar në këtë libër. Kështu thot Zoti, Perëndija e Izraelit, lidhur me fjalët që ke dëgjuar, duke qenë se zemra jote është mallëngjyr, sepse je përulur përpara Perëndisë, duke dëgjuar fjalët e Tij ti kundër këtij vendi dhe kundër banorëve të Tij, je përulur për para meje, ke grisur rrobat e tua dhe ke qarë për para meje dhe unë të dëgjova, thot Zoti. Pastaj mbreti unë gjitë në shtëpin e Zotit me gjithë burrat e judës, dhe këndoj në prani të tyre të gjitha fjalet e librit të beslidhjes që ishte gjetur në shtëpin e Zotit. Pastaj mbreti, duke qëndruar më këmbë mbi podium, bëri një beslidhje për para Zotit, duke u zotuar të ndjek Zotin, të zbatoj urderimet e ti, porosit e ti dhe statuset e ti me gjithë zemër dhe me gjithë shpirt, për të vënë në praktik fjalët e beslidhjes së shkruar në atë libër. Kështu Josia zhduku të gjitha gjërat e neveritshme nga të gjitha vendet që u përkisnin bijve të Izraelit, dhe i detyroi tërë ata që ishin në Izrael të shërbenin Zotit, Perëndisë së të tyre. Gjatë gjithë jetës së tij, ata nuk hoqën dorë së ndjekur i Zotin, Perëndin e etërvëve të tyre. Të të rizbulosh fjallën e përëndis. Biblia është libri më i ledzuar në historinë e botës, dhe bota jonë është e mbushur me Biblia. Unë besoj se ka më shumë se 250 përkëtime. Në një kuptim të vërtet, Biblia duhet të rizbulohet. Të rizbulohet në nënkupton që ditë shka është humbur, është lëm pasdore dhe tani është gjetur. Fjale e përëndis është e të dhe ne duhet të meditojmë mbi të çdo ditë për të marrë forcën prej saj. Megjithatë, do të ketë raste kur do ta lexojmë atë dhe do të mendojmë se nuk kemi marrë ndonjë kuptim të ri. Po kur të përballeni me një vendim, mendjet do fjale të nxiten nga fjala e Perëndis mbi atë që duhet bërë. Fjala e Perëndis është e pagabueshme dhe pa asnjë gabim. Por këto gjëra nuk kanë ndonjë kuptim nëse fjala e Perëndis nuk është e mjaftueshme për ne. E mjaftueshme për të jetuar, e mjaftueshme për të mbështetur në të, e mjaftueshme për të besuar. Mjaftueshmëria e fjalës shihet kur ne zbatojmë atë në jetën tonë. A e ke përjetuar si të mjaftueshme me fjalën e Perëndis? Në një rizim fjala e Perëndis është primare. Pikërisht, përmes fjalës së Perëndis së predikuar dhe mësuar, përëndia nga për cilë vullnetin dhe rrugën e ti. Por pastaj, ne duhet të përgjigjemi duke u bindur dhe duke e reguluar jetën ton si pas fjale së përëndis. Josia u gjendi ullur në fron që në moshën 8 vjeqare. Gjë që nuk ishte me zgjedhjen e ti. I ati, Amoni, ishte një mredi lig, ashtu si që ishte edhe gjyshi i ti Manaseu. Amoni, ishte aq i lig sa që e vran. Duke bër kështu, që i biri që ishte vetëm 8 vjeç të ulej në fronin e mbretit. Nuk na thuhet gjë nëse ai është ndjer i përshtjelluar nga kjo. Ko shtrirja e jetës si Josias është e fuqishme. Në moshën 8 vjeçare ai u bë mbret dhe mbretroi për 31 vjet. Dhe pavarësisht nga trashëgimia e keqe e tij dhe ambienti i keq familjar, pa pasur shëmbuj të mirë, a i bërja të që ishte e drejt në sytë e Zotit. Në moshën 16 vjeqare, a i nisi të kërkon të e përëndin. Kur ishte 20 vjeq, a i nisi të shdukte nga vëndi, idhujt e rem dhe adhurimin e rem. Së fundmi, në moshën 26 vjeqare, pasi kishte pastruar vëndin dhe tempullin, a i gjeti librin e ligjit, Biblën e Izraelit në atë ko. Duke dëgjuar fjalet e ti, Zemra ju këthuje dhe u pendua duke umbuluar me thesë dhe duke urlur në bihi. A i e nëziti popullin e ti që të kthehej të këpërëndia dhe bëri që libri i ligjit të ledzoj me zëtë lartë për të gjitha ta që gjendeshin në territorin e ti. Sa larkë përëndisë kishtë e shkuar këkombë? A ta e kishin humbur fokusin dhe i përëndisë vetëm të vërtet, duke e zvëndsuar me përëndit e tyre. Ata thjesht kryenin ceremonit fetare, por nuk takoheshin me të vërtet me përëndin. Ata ishin agjilark, sa që ata nuk e vunre që Biblia e tyre kishte humbur, dhe jo më që ta dinin se qfarë thoshte ajo. Jeta e Josias provon që përëndia mund të përdor një person të gjdo moshe. Pjala e përëndis është aktuale, e mjaftueshme dhe e qmuar për njerëzit e gjdo moshe o sa nevoj kemi për të rizbuluar fjallën e përëndis. Por, a e dalojmë nevojën ton? A mos kemi gjetur me gjërat të tjera? Oswald Chambers ka thënë, shumë njërës nuk luten sepse nuk e ndjen fare nevojën që të luten. Shënja që të regon që fryma e shendë është në ne, është që ne e kuptojmë se jemi të zbrazët, dhe jo që jemi plot. Ne kemi një ndjenjë të nevojës absolute. Fakti që ne nuk e ndjejmë as pak nevojën për të lutur, nuk ndodh sepse fryma e shenjtë na ka kënaqur, por sepse ndjehemi të kënaqur me atë që kemi. Ole Hallesby, një pjetist i famshëm norvegjez dhe një kritik i njohur i pushtimit nazist të Norvegjisë, ka thënë pak a shumë të njëjtën gjë. Të luftosh në lutje do të thotë të luftosh me ato pengesa që na frenojnë ose madje na pengojnë që të vazhdojmë me lutjet ngulmuese. Do të thot ti jemi aq të vëmendshëm në çdo kohë sa që ne mund të dallojmë kur jemi bërë dembel në lutje dhe ti drejtohemi shpirtit të lutjes që ta zgjidh këtë. Fjala e Perëndis na tregon se sa shumë nevojë kemi. Ne duhet të lexojmë, përvetësojmë, zbatojmë dhe të bindemi. Ne jemi përgjegjës që t'i rregullojmë në mënyrë rrënjësore jetën tonë, si pas së vërtetës, që është fjale e përëndis, ashtu si që bërë jësia. Në planin personal Mateu shkoj në kish një të djelë në mbrëmje, rreth dy javë pas fillimit të takimeve të vazhdueshme të rizgjimit. A i kishte 6 apo 7 vjetë shkuar në kish, dhe tani ishte 23 vjetës ndërsa po largoj un mendova. Nuk e di se kur do ta shoh përsëri atë. Ndoshta në një varrim. Por për habin tim, ai u kthye në kishë një të diel në mëngjes pas disa javësh. Ai ishte ulur në rreshtat e pasëm dhe kur shërbesa mbaroi, ai u largua. Javën vijuese isha në një studim. Ai gjeni dot se kush erdhi? Pikërisht Mateu. Folëm pak për gjërat të përdiqme, e pas taj kaluam në disa qështje më serioze, si ecija e, e ti me përëndin dhe mardënja me kishën. Të dilëm vijuese, a ju këthu e prap në kishë, dhe po ati javë, erdi për sëri në zyrën time. Pas një bisedet në vijat të përgjithshme, a i më pjëti. A me ndonë se jam i shpëtuar? Unë i thash me shumë butësi që a i nuk shfaqte as një prov të të qërnit i rilindur. Nuk kishte as një fryt në jetën e ti. A i u largua, u këthu e në kishtë të djelen pasuese dhe erdi prap në zyrë për të folur me mua. A i më tha vonë se a i vazhdon të të vinte, sepse unë të regojshaj i sinqert me të. Ti kishe diçka që unë se kisha tha a dhe unë e dëshiroj atë. Unë kisha sigurin e shpëtimit. Mateu vazhdon të të kërkon të përëndin me ashtë sa mundej. A i vazhdoj të përgjigje ndaj dritës që kishte dhe përëndia e ndryqoj edhe më shumë. Për fundimisht, Mateu u rilind. Kur erdi në zyrën time, a i pa busqesht e vesh më vesh. A i nuk mund të ndalon të së busqeshuri. Mateu ishte takuar me Jezus Krishtin në një mënyrë reale dhe personale. Tani, a i e dinte se ishte ishpëtuar që nga ajo ditë e tutje, duke i sheshit se Mateu e mbante kudo me vetë Biblën e tij dhe e lexonte vazhdimisht. Ai ndalonte te zyra ime për të më bërë pyetje mbi shkrimin. Ai më pyeste: Hej, predikues, çfarë të ka thënë Perëndia këtë javë?" Bibla u bë fjala e jetës së përjetshme për të. Ajo është e freskët dhe ngazëlluese për të. Ka një uri të pangopshme ndaj shkrimit dhe fytyra e tij rezaton gëzimin e vërtet. Pasajet të tjera biblike mbi të rizbuluarit e fjallet së përëndis. Fjallet e urta kapitulli 30 vargu 5, Luka kapitulli 4 vargu 4, kapitulli 8 vargu 21. Veprat e apostove, kapitulli 4, vargu 31 dhe kapitulli 12, vargu 24. lutje biblike për izgjim. O ati që muar, fjala jote është fjala e gjallë. Fjala jote duhet të rizbulohet pa tjetër në kishën tënde. O atë, unë duhet të eci në rrugën tënde dhe të jem një njeri i përëndishëm. Më të rego se qëfar kërkon kjo. Më të si të të ndjek dhe si të ndajnë prej botës. Më mësorë rëndësine të kërkuar i ty që në rini, ashtu si që bëri josia, dhe le të angulis edhe fëmive të mi. O atë, bëm një vegël pastrimi të vëndit nga idhujt e rem, të cilët i mashtrojnë dhe largojnë njërzit prej teje. Le të kuptoj se sa nevoj ka kisha jote për t'u pastruar nga vetë kënajsia dhe kompromisi. Pastrom nga mëkati dhe më bëj të aftë të them, unë po bëj atë që më është besuar, ashtu si që bërë josia ma aftëso që të të kërkoj me gjithë zemër. Më të se si mund të të kërkoj për mes Biblës. Më pastro, meru me mkatet e mija të fshekta, mkatet e përkëdhelura dhe më laj plotësish në të vërtetën. Fjala jote është jetë. Më të se si e kam neglizhuar bindjen daj saj dhe nuk të kam kërkuar për mes fjales. Ma mëso pendimin, ashtu si që bërem e josian. Letë pendojmë për, për mëkatin timë, dhe fjala jote të më prek. Ma më mëso se gjdo të thot të adhuroj në frymë e në të vërtetë, më Ma mëso për ulljen dhe si të jetoj për ullësisht gjdo dit. Ma më mëso si të ruaj një zemër të but në dajteje. Le të kthejt fjala jote reale për mua. O Zot, dërgor i zjimin. Përdore fjallën tënde për të shëmbur i dhujtë e mi. Ty e zemrën time me fjallën tënde le të rrjedhin lotët lirisht nga sytë e mi, ndërsa e për ullë vetën për parateje. O atë, le të ndërpresi jetën të ndime gjdo ditë që të ledzoj fjallën tënde, ndë. Më mëso që të jemi bindur në gjdo përgjësi që më ke dhenë. Më mëso që të ndjek fjallën tënde dhe të eci në beslidhje me ty. Përdore e fjallën të për të arisiel një bindje të fuqishme në mua dhe më bëj të pendojmë për mëkatin tim dhe për atë të kishës. Përdore fjalën tënde si një çekiç për të shtypur dhe për të ndërtuar. O Zot, dërgo një rizim në emrin e Jezusit. Amen. Pyetje për reflektim. Pyetja 1. A ka pasur ndonjë rast në jetën tënde kur e ke rizhbuluar fjalën e Perëndis që kishte humbur? përshkruaj e periudhën para dhe pas rizbulimit. Pëtja 2. Që të vërteta të ka zbuluar përëndia së fund më nga Biblia? Pëtja 3. Pas i ke dëgjuar fjallën e përëndis të predikuar, a i kushton kom meditimit dhe përvecimit, apo fillon e flet për sportin, motin, familjen e kështu me radhë? Qëfar mund të bësh për të ndryshuar këtë? Pyetja 4. Kur ka qen hera e fundit që ke ndar fjalën e perëndis me dikë? Çfarë ke ndar? Pyetja 5. A beson në pagabueshmërinë e, e Biblës, por ndërkohë nuk jeton në mjaftueshmërinë e shkrimit për çdo nevojë tënde? Çfarë do të thotë mjaftueshmëria e shkrimit? Pyetja 6. Çfarë ndryshime praktike të duhen që shkrimi të bëhet i mjaftueshëm për tërë nevojat e të tua? Pyetja shtatë. Duke qenë se njerëzit sot kanë një jetë mjaft të ngjeshur dhe ne nuk i kushtojmë kohë lutjes dhe leximit, si mund ta mbash balancën?